Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka dhënë një deklaratë prej shpirti, duke u përpjekur të përballonte një ngjarje të trishtueshme nga ura e bunës. Në një moment të ndjeshëm, ai deklaroi se u gjet edhe trupi i një prej dy fëmijëve, të cilët u hodhën me nënën e tyre Alma Arizi disa ditë më parë. Me një zë të përlodhur, ministri Balla shprehu dyshimin se edhe trupi i nënës dhe fëmijës tjetër mund të jetë në afërsi të urës së bunës. Ai bëri thirrje të fortë për sensibilizimin e grave në shoqëri për të denoncuar çdo formë të dhunës. Në fjalët e tij të ndjeshme, ministri tha se është një moment shumë i rëndë për vendin dhe që nuk ka fjalë që të përshkruajmë këtë tragjedi. Sepse sa është gjetur edhe trupi i një prej dy fëmijëve të tjerë dhe natyrshëm pas asaj që policia ka rindërtuar si skenari kësaj ngjarje tepër të rëndë, dyshohet që edhe trupi i nënës edhe i fëmijës tjetër tjetë po në këtë zonë, kështu që policia Renea, forca kombëtare e sigurisë, edhe forcat e tjera dhe peshkatarët e zonës që gjej rastin të falenderoj do vazhdojnë non-stop për gjetur nënën dhe fëmijën tjetër. Kjo është një ngjarje e rëndë, fjalët nuk i lidhim dot. Ministri Balla e vuri thekse në nevojën për një reagim të përbashkët kundër dhunës me bazë gjinore dhe dhunës seksuale, duke theksuar se kjo është një përgjegjësi që takon të gjithëve në shoqëri. Në fund ai bëri thirrje që gratë të kenë besim dhe të denoncojnë çdo formë të dhunës, duke e cilësuar këtë si një hap të rëndësishëm drejt shpëtimit nga kjo plak shoqërore. Dua që nga ky moment i vështirë ti bëj një thirrje të gjitha vajzave dhe grave në këtë vend që ta denoncojnë dhunën. Ne kemi përgjegjësitë tona si shoqëri në tërësi, se duhet të japim më shumë besim vajzave dhe grave që ta denoncojnë, ta kalojnë këtë momentin e vështirë të asaj vendimarrjes që duhet marrin për të shpëtuar nga kalvari i vuajtjeve, nga kalvari i dhunës. I gjitha formave, qoftë kjo dhunë familje, dhuna me bazë gjinore në tërsi, dhuna seksuale, dhuna që çdo vajzë, çdo grua përballet kur shkon në punë, kur ecën në rrugë. Edhe e kam thënë shpesh, por erdhi një ditë që ta them se jo me lotë sy që na duhet një shkëputje nga kjo situatë, në kuptimin e një reagimi mbar shoqëror, sepse një rol të rëndësishëm këtu luan shoqëria, luan komshiu, luan vllai, luan motra, luan gjithkush që ka djeni dhe nuk e tregon. Ndoshta vajzat dhe gratë nuk duan ta reagojnë sepse mendojnë çdo thot shoqëria, çdo thot bota,